Përshëndetje, po ndiqni edicionin e lajmeve në Agjencinë Telegrafike Shqiptare. Demonstrata e radhës që opozita organizoi të premte pas dite në Tiranë ka zgjatur më së 2 orë dhe ka përfunduar pa incidente. Mbështetës të opozitës, të ardhur nga rrethe të ndryshme të vendit, janë mbledhur në bulevardin Dëshmorët e Kombit në orën 16, pasi kanë marshuar nga 4 pika të ndryshme të kryeqytetit. Ata kanë mbajtur në duar parulla të ndryshme që dhe kanë lëshuar thirrje antiqeveritare. Këtë herë, demonstrata ishte menduar me fjalime për para se listë të qeverisë, që janë përmbyllur nga kryetari Partisë Socialiste Edi Rama. Rama ka përsëritur akuzat ndaj qeverisë, që si pas ti është përfshirë nga korupcioni, ndërsa kërkoj vënjen për para përgjegjësisë të autorve të përfshirë në vrasjen e 4 personave në 21 janar. A i tha se demonstratat nuk do të ndalen, por do të vazhdojnë për ditë e për natë, edhe më të mëdha në të gjithë Shqipërinë. Policia e Tiranës mori të gjitha masat për të garantuar rendin dhe sigurinë publike gjatë demonstratës që opozita organizoi të premten pas dite. Një numër i konsiderueshëm forcash të policisë qëndrua në ruajtje të institucioneve të rëndësishme shtetërore, si dhe në afërsi të ambasadave apo dhe rezidencave. Në një njoftim për shtyp, policia e Tiranës bëri të ditur se në këtë demonstratë morën pjesë rreth 7000 qytetarë, të ardhur nga të gjitha rrethet e vendit. Gjatë zhvillimit të kësaj demonstrate njoftoi policia nuk u regjistrua asnjë ngjarje. Demonstrata e sotme e opozitës u prit me vëmendje, nisur nga ngjarje që ndodhën në 21 janar, kur protesta organizuar prej saj degeneroi në dhunë ndaj institucioneve kushtetuese dhe forcave të policisë, si dhe me 4 viktima në radhët e civilëve. Presidenti i Grupit Popullor Kristian Demokrat në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës, Luca Volonte, ka vlerësuar qëndrimin konstruktiv të qeverisë shqiptare gjatë demonstratës së dhunshme të 21 janarit. Gjatë një takimi në Tiranë me kryeministrin Sali Berisha, Volonte ka deklaruar se një vit pas negociatave në Tiranë të Komitetit Presidencial të Këshillit të Evropës, Edi Rama ka përshkallëzuar qëndrimet e tij, duke ju larguar konsensusit dhe duke mbyllur qëllimisht rrugët për zgjidhje institucionale të ngërçit të krijuar nga vetë ai. Të njëjtin opinion, eurodeputeti Volonte ndau dhe në takimin që pati me kryetaren e kuvendit, Josefina Topalli. Partia Demokratike ka deklaruar të premten se një muaj pas puçit të 21 janarit, prokuroria e përgjithshme Ina Rama nuk ka hapur ende asnjë çështje për organizatorët e kësaj ngjarjeje. Përmes një deklarate për shtyp, kjo forcë politike nënvizon se publiku pret që organizatorët e sulmit që u kushtoi jetën 4 shqiptarve duhet të dalin para drejtësisë. Kryeprokuroria Ina Rama vepron vetëm në urdhrat e liderit socialist Edi Rama, përfundon deklarata e Partisë Demokratike. Presidenti në detyrë i Kosovës Jakup Krasniqi ka mandatuar zyrtarisht kryetarin e Partisë Demokratike Hashim Thaçi për krijimin e qeverisë së re pas zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare të 12 dhjetorit. Në kërkesën e tij, presidenti në detyrë i kërkon Thaçit që ta formojë qeverinë në një kohë sa më të shkurtër. Thaçi, i cili ka drejtuar qeverinë e Kosovës prej vitit 2007, merr kështu një mandat të dytë si kryeministër. Partia e tij pritet të qeverisë për këtë mandat me aleancën Kosova e Re, listën Ibrahim Rugova dhe Partitë e Pakicave.